Përshëndetje zoti Azizi, është kënaqësi t'ju kemi në dritaren tonë, edhe faleminderit shumë që pranuat ftesën. Përshëndetje Medita, faleminderit juve për ftesën. Zoti Azizi, ju jeni përkthyes i shumë librave që futen në botën e filozofisë. Dhe unë do doja që pikërisht të nisim me përkthimin tuaj të librit Kushti Postmodern nga Lyotard, që është një libër filozofik i shkurtër, por të jenëpues ku analizohet epistemologia e kulturës postmoderne dhe fundi i metanarracioneve, pra thelbi modernitetit. Pse këto metanarracione mes të cilave reduksionizmi dhe nocionet teologjike të historisë njerëzore si iluminizmi dhe marxizmi janë zhvlerësuar prej zhvillimit teknologjik në fushat e komunikimit, mas medjave dhe shkencave kompjuterike? Që shkenca moderne shkatron metanarrativën e vetë? Edhe, dhe pyetja që gjithmonë është, i ka përcen të gjitha kufit e suazës për gjigjes që mund t'ja mund po. Të atë bëja një për digresion të shkurtër. Shtysa i mjë filosofe për të përkthyer kushtin postmodern të Lyotardit. Nuk ishte edhe aq të futesh apo të përndikoj me teorizimet e të përgjithshme mbi modernitetin, postmodernitetin e tjerë. Kishte në fakt, po themi, dy arsye për filozofin që ishin në një mënyrë shumë konkret. Nga njëra anë ishte në kohën kur kam hyrë në leximin e pasaj përkthimit, plus se pasaj dhe isa një botues të librit, kishte një lloj joshje, po themi një lloj trendi nëpër elitat kulturore, intelektuale, peshqitare që ta, po themi, ta krifnin pak vete me idene postmoderne, postmodernizmi, postmodernitetit, sa në letërsi, sa në arte, sa në... Mos haroni sepse realiteti shqiptar aso kohë kishte përjetuar, të themi, në rendin sociopolitik, diçka të ngjashme me atë që përshkruante për Lyotari në librin e vet, i cili është më i hershëm, do të thënë rënien e një sistemi të strukturuar, do të themi një metanarracioni të shoqërisë komuniste, nëse mund ta quajmë kështu, dhe hyrjen në një epokë të re, që për shumë vetë ishte epoka e anarkisë, e rrëmujës, e shpërndarjes, ku nuk ishte më një meta-rëfimtari që ta pëmblisë dhe ta sistemonte për të tërën, por kishte një shumë lojshmëri edhe të qëndrimi dhe reagime dhe vlera që tjetë. Se cili pasaj të pozicionojnë da i kësa gjemë me mënyra për të nërshme. Dikush e denoncante, dikush ankoj, dikush të toshe që ishte më mirë për para, dikush e tjetë. Ama kjo loj, kjo fakt sociopolitik, sociologik, e bënte edhe më të ofruar, po themi, shoqërinë për shqiptare, shqiptaro për kosovare, në fakt, ndaj kësaj joshjes me termat e mëdhat, modernizmi, postmodernizmi, etj. Dhe kisha përshtypjen se në pjesën më të madhe të kohës kur përdoreshin këto lloj preferencash, përdoreshin pak në ajër, pak të zhvjerur, pak në kuptimin ideologjik të fjalës, më shumë si ideologji dhe zhurmë se sa si koncepte dhe shtysa e parë ishte të sillja tekstin filozofik të bazë në të cilin ishte artikuluar koncepti i strukturuar i kohës postmoderne, i kushti postmoderne, etj. Me dimensionin e vetë epistemologjik dhe historik, të social dhe filozofik, etj. Që të paktën ata që flisin ose që operonin me referencën e postmodernës, të mund të ta kishte publiku referencën e saj. Ishte kjo e parë. Kurse e dyta, shtysa e dytë që është e afërt me për të njëjtën, është sepse isha shumë përveja më koma, shumë i interesuar asëkoj për për ndoshta do t'i kësemi për në biset për qështjën e universitetit dhe statusin e universitetit, idejnë e universitetit e tjetë. Dhe isha shumë i interesuar kur për gjeta një librin për Lyotardit të tiri nga pikpamja duke parë për nga jashtë nuk e pret, që zemra në fakt e librit
të lijotarit, është një analizë shumë e mprehtë e statusit të universitetit dhe historisë moderne të universitetit dhe lidhjes së tij me modernitetin si proces dhe faktin e mirë apo të keq që priste universiteti në epokën e re postmoderne. Kjo që ishte edhe një ndërhyrje për të prur element të refleksioni shtes në këtë ato vite akoma diskutoje shumë, po që kishte të filluar të artikuloje për diçka rres për çështjes konceptualizimi se ç'është universiteti, se ç'duhet jetë, se cilë është statusi, situata, investimi, koncepti i universitetit në botën që jeton, në botën që vjen etj. Kështu që këto dy qasje ishin shumë më tepër të rëndësishme për mua se sa pasaj disa diskutime të përgjithshme ato pastaj bëhen në auditorin, në salla të seminarit, në salla për leksioni mund të vim detajeve të teorisë epistemologjike të pardon të detajeve. Por, ajo që nuk i kisha parashikuar në mënyrë shumë me të vedishme në momentin që po e bëja librin dhe që po e përkthej, domethënë që e vendosa ta ripërkthej në fakt, sepse ka pas ekzistuar një version i parë i gjendjes postmoderne ka pas titull të Lyotarit që ka qenë i përkthyer nga Muhammedin Kullashi dhe i botuar nga Perilinja në Kosovë, për Dukagjini. Domethënë unë e bëra i përkthim tjetër, sepse nuk isha shumë i bindur nga përkthimi i pa, i Kullashit në Prishtinë, edhe ndërkohë i libri kishte humbur nga qarkullimi, kështu që për t'i prur një lloj riaktualiteti. Por jam edhe i gëzuar, në fakt, i kënaqur që ju e nisni pyetjen me kushtin postmodern të Lyotarit, sepse aktualiteti sot më ka dhënë aty, megjithëse nuk perceptohet shumë, një riaktualizim të ri. Ku konsiston? Nëse kam 2 minuta për ta zhvilluar. Në pamjet pa, në atë ideologjinë e përgjithshme, sepse ai është libër që ka pasur shumë sukses, por që shumë pak është lexuar si i tillë, edhe pen për botë, në pamjet pa duket sikur Lyotari bën atë diagnozën e vetë ardhjes së epokës postmoderne si diçka entuziazmuese. Sikur për Lyotari është profeti i kësaj kohe e të re, të shumë fishimit të burimeve, që s'ka më asgjë fikse, nuk ka më dogma, nuk ka më ideologji, etj. Dhe ka shumë e burime. Në fakt, po të talizosh mirë atë shtimun, tonin afektiv, themelor, të prozës dhe të qëndrimit, edhe teorik, po edhe etik, edhe politik të Lyotarit e të libri, dhe duke qysh të kyrja, qysh të parasënja, Lyotari parashikon ardhin e një epoke që mund të jetë ka disa premtime, por që është e mbashtur me më të zezënve. Është një epokë për të cilën ai është i pezmatuar, më shumë. Dhe jo si për Lyotar, po për mendimin postmoderniteti ashtu siç vjen, ashtu siç është duke ardhur, siç e thatë i diktuar nga evolucionet e informatikës etj. Është një epokë që është më shumë një sfidë dhe një vajtim për mendimin sesa një ardhje e një horizonti petri. Pikërisht sepse kemi të bëjmë me mundësinë që strukturat bazë të mendimit të mbi përcaktohen tashmë jo nga mendimi vet, as nga shkenca, që është mendim, as nga mendimtar, as nga shkenca, as nga poetët, por nga këta teknicienët e rinj që dhe që politikisht për në fundjish që janë decider, vendimarës. Dhe ai toni funebër i Lyotarit në libër, që duhet na zgjojë të gjithëve, është koha që po vjen, është koha ku flamurin e avangardës e pararojës së modernizmit, të modernitetit, hiper postmodernizmit, nuk do ta marrin më vendimtarët, por këta teknicienët. Dhe në emër të modernit, ose të postmodernit, do të bëhen 1001 të zeza një famyrë, do të na gufaten mundësitë e mendimit. Dhe ajo që ka më bënte përshtypje mua si spektator nga largë, pa fatkesi, do të thënë, i qarmatosur, pasiv, i dobet për nga larkë, kisha përshtypjen se është fiks e një tapë situatë që përjetuam kohët e fundit me shkatrimin e teatrit. Gjithë gjesti fodullu, do të thënë, dhuna
politike, po dhe simbolike e shkatrimit të teatrit, është bërë në emër të një pseudomodernizmi. Moderniteti, modernizmi, postmodernizmi asaj kullës së rejtë do bëhet i bashkisë, i pushtetit që është dhe artiste, dhe pushtete, dhe financiare, dhe edhe europianë, etjetjet. Modernizmi, apo postmodernizmi, ishte alfa dhe omega i justifikimit të fundit të pa justifikushme. Ishte, mburoje, ishte tisi i shërbetit që i bënd të justifikuar zezunën më të zhveshur policore, më barbare, do të shime, më primitive, më jo të qytetruar bile më jo moderne, një fa mënyre, në nëmën e modernitet. Ka nërë këta teknikët e ri, që kanë veshur mburojen e modernismit, dhe nëmën të kësaj, çdo gjë që është pak e brisht, çdo gjë që është pak e vjetër, çdo gjë që do një kohë më të madhe për ta shpalosur vetveten, çdo gjë që nuk është rentabël në moment, çdo gjë që nuk është e futshme në tabelat ku inputet dhe outputet mund të numërohen për të bërë për rezultati shpejt, çdo gjë të skualifikuar. Kjo është epoka e re që po vjen për Lyotard. A sot atë na takon ne basti që në këtë epokë të re që po vjen ta angazhohemi gjithë kuqit e mendimit, gjithë kuqit politike, etike, epistemologike, të mendimit, që të mos ta lëmë të tërën në duart e teknomodern. Me gjithë e ndjenjë një kune që, në fakt, beteja është e humbur në avans. Po ama, kushti postmodern nuk është Biblia ungjilli i një epoke të re, po është, në fakt, është një libër i prezantuar, një libër për funebër, që lajmëron për mbylljen e një epoke, ashtu siç ka qenë dhe Lyotard i përkon, i takon, se të fakt gjithë ne njerëzit duam të vazhdojmë të mendojmë, i takojmë asaj epokës e cila po mbyllet, ku barbarët e rinj janë këta që vinë në emrin e modernit. Postmodernizmi është sjell një barbarizëm të një lloji të ri. Kjo duhet të kuptohet. Postmodernizmi është një barbarizëm të një lloji të ri dhe përballë këtyre barbarëve të ri, që shpesh kanë dhe instrumentat e pushtetit, sepse instrumentat e komunikimit, instrumentat e medias, instrumentat e teknikës dhe instrumentat e pushtetit janë të gjithë të lidhur dhe bashkëtojnë shumë mirë në atë. Kundër këtyre barbarëve të rinj, ne nuk i kemi më as mbështetjen e metanarracioneve të cilat mund të. Si ta mbrosh të atë? Ta mbrosh në emër kulturës, pushtetarët tanë postmodern busjeshin e talen e të kultura. I ka hikur koha kulturës, kultura tani ka internet, ka media, ka televizor, futesh në Instagram, etc. Ta mbrosh në emër të kombit, pushtetarët postmodern po kombi, i ka hikur koha kombit. Është ide e shekullit të 19, janë romantizma të zënuar, sot është hapur Europa, globalizimi, etc. Ta mbrosh në emër të dijes, është që shara këtë dhja, sot që shim put out put me informacion, është gjitha burimet të informacion të janë aksesibre të tjetë. Jo vetëm barbarët e rinë kanë edhe diskursin, edhe pushtet, edhe policin, edhe Shkopin e Gomës, po në kanë heqër edhe këtë qielin e meta në narracione të cila më mëshet. Ama kjo është koha jonë. Koha ku përbal barbarëve postmodern, duhet të gjemë se cili ose bashkë, në ato me bashkësi dhe grupime të vogla, instrumente dhe njini narracionet e tjera me atë të cilve të mund të kundërvijemi barbarisë në ashullu, këmë kryq, nga kryet e shtetit, dhe i ka gjitha instrumente tekno-diskursive për të na... Dhe, nga kjo piktani libre i Lyotardit është absolutisht aktual. Ishte aktual kur bë protesta e studentëve, ishte aktual kur u shtrua çështja e universitetit, etj, etj, dhe ribëhet aktual sepse në fakt është njëra gjë. Ku shtrohet çështja e teatrit, ku shtrohet çështja e parkut, etj. Është, domethënë, jetojmë akoma në rënoja të rënimit të teatrit, ishte një nga episodet e fundit të rënimit të pjesës së fundit të një metanarracioni që kishte mbetur akoma akoma gjallë. Shumë e vërtet, por brenda kësaj përgjigje unë kap edhe një element shumë të rëndësishëm, zoti Azizi, është pjesa e përkthimit. Ju thatë që tek pjesa të Lyotardi ka qenë përkthyer edhe të një shtëpi tjetër botuese nga një tjetër përkthyes. Mirë po, unë dua që të flas në duke mos marrë vetëm pjesën për të tërën, por të flas në tërësi për përkthimet botës filozofike në realitetin shqiptar.
si qëndron realiteti shqiptar në përkthimet e botës filozofike? Sa janë të përkthyera dhe si janë të përkthyera? Do shta do ishte pyetja më rëndësishme në këtë pjesë që e përmendët dhe ju. Si janë të përkthyera veprat filozofike në realitetin shqiptar? Do të thënë, ju e keni pyetur si janë përkthyera veprat në realitet apo si janë përkthyera si nivel dhe cilësi përkthimi dhe saktësi përkthimi? Në të dyja nivele. Po më më rëndësishme të kristia dhe tek përqimi mesajit që në të vërtet ai libri si vetë vetë ngërthen. Ha, të një, do të thënë, ka për disa gjera. Nga njëra, për një pjesë të mirë të përgjigje se për kësa pyte më da bërë një ju dhe për kushtë do tjetë, përveç faktit që studioni filozofi apo dhe jetoni në Shqipëri dhe i përdoni në këtë mënyrë tekstet e do të thënë ato diskurse apo prurjet filozofike të përkthyera në Shqip. Ka qenë një kohë ndërgjite të vazhdojnë akoma, ku një nga ato leitmotivet, refrenet e intelektualit shqiptar ishte vajtimi për cilësinë e keqe të përkthimeve. Për këtë, kur përkthehet keq, kështu përkthimi i keq bën shkelje shkollë, bën mirë etj. Përkthime në përgjithësi dhe pastaj secili me ato specifikën e vet, përkthimet letrare, përkthimet filozofike, përkthimet më teorike, përkthimet e poezisë apo bën nga gjuhë e parë, bën nga gjuhë e dytë. Dhe edhe unë, si gjithë pjesëtarët e prezantimit, kanë qenë pjesë madhe shumë i zjatë në këto debati, biseda, që përgjithsisht rrethoheshin dhe rrotulloheshin dhe sinit e spik, për sinit e jepenjita gjë nga një tavolinë kafenej në tjetën, se duhet të thënë që këto debate, nëse mund të qenë dhe debate, janë bërë përgjithsisht në kafenet e mëdha, ku konsiston një pjesë e madhe e realitetit. Unë kam shumë më stek për kafenet, nuk e them këtë në kuptimin negativ të fjalës, janë bërë për vetëm për ato kafenet e fjalës, të cilat një pjesë më sot nuk ekzistojnë më fal pikërisht pushtetit të Perim Bashkiaki, po i ka fshirë të gjitha gjumët e ekzistencës sonë dhe të tyre vetë, sepse kryeministri jon në aktual është një prodhim i atyre kafeneve të Tiranës që ju vendosni nuk i keni njohur në vitin 90 dhe nga cilat nuk ekziston më asnjëna. Dhe asnjë gjurmë, asnjë pas një tabelë, do të thënë, ne pësojmë ende produktin e atyre kafeneve që kemi kryer në vendit, po origjinën na ka zhduku, origjina ishte përbashkët, se kemi jetuar gjithë, ndërkohë që produkti është i veçantë, i privatizuar. Ne pësojmë produktin dhe na kanë hequr origjinën. Kjo është një mënyrë shumë specifike e funksionimit të terrorit kulturor të pushtetit sot. Jo pushtetin thjesht në kuptimin e partive, po i pushtetit e financiar dhe parase të modernizimit të pafre, urban, transurban, ndërkom, etj. Po pasaj me kalimin e kohës, në fakt, ndoshta është me kalimin e kohës, kisha përshtypjen se debati shtruan në këto lloj binash, në këto lloj termash, në këto lloj alternative që ishte pak shtetë, edhe nuk shpinte shumë gjikum. Me sigurisht është e pranueshme që një pjesë shumë e mirë ose një pjesë e madhe, nuk e di se sa e madhe, sa përqindje përqindjeve mund të bëra në Shqipëri, lëm për dëshirua ose mund të jenë shumë të tmeshme, mund të jenë të papranueshme etj. Etj. Po për të një folkloristike të përgjithshme të tyre që bëhet që është paçavuria e madhe përqindje në Shqipëri, nuk më duket se kemi thënë ndonjë gjë tepër interesante duke përsa kohë që analizat nuk bëhen pasaj rast pas rasti, me figura, me terma, me tekstet sakta, e tjere tjere. Dhe në njëra anë, situata nuk është me rëndë në fushën për filozofisë, mos jam bushin më një vetë të shkotë. Maksimumin në Shqipëri, ose në Shqipëri dhe Kosovë, në atyre në Shqiptare për këthejnë sa. 10 libra filozofie në ditë, ja përse në maksimum 15, nërkoj që gjëma e përkësimit keq është një fakt i përgjithshëm që shqiptarët e pësojnë. E pësojnë nga televizioni, e pësojnë nga radio, e pësojnë nga filmat e përkësimit keq, nga titrat, nga telenovelat, e pësojnë nga emisionet televizive ku dhe vetë animatori emisionit në fakt përkësen vetë vetë nga një super ego që ka ai vetë ose nga italishtja ose nga anglishtja, nga
care ca ghiua să ți le se referohet. Sunt problemi ești de șipi ca în chestia timp de vernacularitate, de ghius, să prodici mai de ghius popular în cuptimin popului și ai indi și șu fiște de prodon ghius, pe e jeton. Ne ca ni mundim, ni super mundim te prodicim că ti facti ghiusor popular, ce unde ai vernacular, nga një sër peshash, të rëndeshash, përkësime të kësia që imponojnë ati me të gjitha instrumentet e mundshme. Rreziku më iminent, më urgjent, sot nuk t'i vjen asë Shqipës, asë kultur shqime, i përkësimi keq i dion po themi i Kantit e zëm apo i Heideggerit apo i Descartes se sa nga 150 emisione televizive ku Shqipja është duke u shtrembëruar, duke u teknicizuar, duke u televizionizuar pa në mbandoni. Kështu që nga kjo pikpamje ka një problem të thellë. Një çështje të thellë, një urgjencë kombëtare të konceptit përkësimit në situatën ku Shqipja sot, Shqipja si gjuhë, Shqipja si kom, Shqipja si realitet jetuar, Shqipja si situatë socio-etniko-historike e tjerë tjerë, dhe në këtë suaz të përgjithshme të përkësimi i libra dhe përkësimi të nëtepër akoma i libra dhe për filozofik është një nga... Unë do t'isha shumë i interesuar pikërisht për zgjerimin e këti për debati, po themi, mbi çështjen e përkësimit, do thoya pa ashtu siç po kisha më shumë kohë dhe perëndi, ashtu siç tentova para disa vitesh të hapja një hapat e parë të një refleksioni mbi idenë e universitetit, do doja po ashtu të hapja një hapat e parë të një refleksioni mbi idenë e përkësimit, po si fakt sociohistorik masiv kontar popullos sa thjesht i përqendruar tek tekstet e librave të themi. Se për te atyre, e dim, ata që duhet përkthejnë, nuk janë ata që përkthejnë, shpesh përkthejnë me lek, pa lek, me para përkthejnë. Aspekti i dytë i pyetjes, pastaj është më interesant, do të thënë, ideja është duke e shtuar pyetjen se çdo të thotë përkthim, dhe çfarë përkthehet, në përkthimi nuk është domosdoshmë vetëm disa fjalë nga një gjuhë, disa fjalë nga një gjuhë tjetër, po përkthehen edhe eksperienca, përkthehen kumte, përkthehen mënyra perceptimi e tjetë. Që që përkthimi është kalimi është ai ta gjestosh kalimi nga një rend realiteti timi një rend tjetë. Gjuhë të ndryshme ja rendet të ndryshme realiteti, nga përndishë janë qipë, po ama edhe realiteti përëndimon, realiteti i shikar, janë dy rende realiteti në të cilin po ashtu duhet bërë një përkthim. Dhe paradoksi i kësaj, nga në tjetër është nga një anë Shqipëria jeton në një krizë përkësimore të tillë, dhe nga anë tjetër pjesa masive e realitetit të jetuar, të përditshëm, të pjesë madhe popullsisë shqiptare është realitet përkësimi. Gjysma shqiptare jeton jashtë shtetit dhe ne ditë për ditë në çdo çast menaxhojmë gjithmonë përkësime të vetvetes nga një situatë për në tjetër, ata që jetojnë në shtetit, ata që kthehen, ata që kanë lindur, ata që janë diasporë tashmë, ata që përkthehen për veten nga Shqipëria në Kosovë, ata që nga Kosova në përmjet një përvet i kthehen prapë Shqipërisë, ata që përkthehen nga filozofia në gjuhën e përditshme, nga gjuhën e përditshme, në shë Shqipëria është të përndosha më shumë përse kur ka një eksperiencë përkthimi të përditshme, e cila nuk reflektohet në refleksionin e përkthimit. Që është uzurpuar në 2-3 tavolina intelektuale, është ku diskutohet për patatë përkëthimin e do të ripërkëtyre Shakespeare, do të ripërkëtyre Shakespeare, përkëthimin Marxi ka qenë një, që dhe përkëthimin Lyotaris, me të ta. Nga kjo pikpamje aqë që më interesu mua, si të filozof, në thëmë, dikush që përpijet të të mendoj për diçka reale dhe konkrete, është se qëfar përkëthet, si të sa nga filozofia në përgjithësi. Në gjithë filozofia që përdojë në është më shumë kjo e përëndimoja, po temi, po shka përkëthej nga filozofia në përgjithi në realitetin shqiptar. Dhe tu linë një qështje ere, sepse shtore qështja se si një mendim, ose kumë të mendimit, e takoj një realitet të caktuar. Dhe gjdo të thot,
ku kum të mendimi arrin të takojnë porcione të një realitet. Kjo është shumë interesante të kjo. Për mua është një nga obsesionet në të petësela, se që gjithmonë me kam pasë përshtypjen që filozofia duhet të organizoj takimet të kjo. Filozofia gjithmonë në kërkimin e takimeve të mundshme që mund bëjmë me porcionet saktuare të realitet. Nëse e ri e mbyllur për në vetvete nuk kam interes të madh, nëse realiteti ri i mbyllur për në vetvete të opak, dhe ajo që thot Deleuze me Guattari që filozofia është pikë e konceptesh, për prodhim e konceptesh, pikërisht këto koncepte të shpikura dhe të prodhuar shërbejnë që në një moment të caktuar të mund të puqen me të takojnë një realitet të paparashikuar. Dhe aty shohim se çfarë ndodh. Rasti jon, situata jon, po themi historiko, kombëtare, popullore, etj., bën që duke qenë pjesë e realitetit shqiptar, duke qenë nga ana tjetër të ushqyer se në kontakt me kundërt teorike të elaboruara gjetiu, të jemi ne, themi, ai terreni eventual ku këto kundërt filozofike duhet të bëjnë të mundë që të takojnë këto porcione të realitetit. Dhe në këtë takim, dhe realiteti ndryshon, po dhe kundërti ndryshon. Që nuk është kumti pe filozofika ai që është që vë ligjin, që nuk ka nuk është se ka diskursi pe filozofik e përsim që thotë se të cilë do, po as realiteti. Të dy heterogjenizohen tek njëri tjetri. Ky takim heterogjenësh është atë ku filozofia vërtet ndon. Kështu që mua më intereson më shumë kur arri ta lidoj shëmbjen e teatrit me një kapitull të kusht postmodern të Lyotarit, se sa për shumë të bëjmë një disertacion për filologjik mbi veprën e Lyotarit në përgjithësi, apo... Zotja Azizi, unë tani do doja që të ndalonim pak tek një përgjithësim tjetër juaj, që është erotizmi. Tiri, do me thënë, është koezioni mes larmisë së faktive të paraqitura në këtë libër, Zotja Azizi. E di që ai donte të ndërtonte vetëm një tablo koherente, të le të themi kështu, ta zëm kështu, të një tërësie sjellësh. Në fakt edhe vazhdon ajo me edhe një përvojë transgresive, një rrugtim në kërkim të vërtetës deri në skaj të njerëzorës. Po unë do doja të ndërlidhesha kështu tek erotizmi, tek Georges Bataille, se cili është koezioni mes larmisë së fakteve të paraqitura në këtë libër. Kam përshtypjen, ndoshta ju keni një njohurim më intime në të fazë këtë libri se sa unë, sepse ai është përkthimi i parë që bën jam jam pak i larguar me në kohë, pa, dhe dyta ka një specifik në shkrimësinë e vetë, po themi për Georges Bataille, sepse është filozof profesionist. Asë e kari vendikuar, kështu që nuk shkruan imediatisht në formën e konceptit apo të disertacion. Kështu që gjithmonë pak se vështirë ose me zarar më sakt ta sjeshtosh të shumësin taktin edhe stilistik edhe e përvojën e lëzimit dhe shkimit e Bataille në disa shablon. Kështu që duke qenë edhe largë për në kohë, përgjigja do të jetë të më dëshmish pak e mangët. Do të thënë Bataille është nga ata autor autentikisht autor që meritojnë shumë më tepër të lexohen se sa të flitet për ta. Kanë atë në mbi vendosje në palën e shkrimit dhe të frazës Bataille, një eksperiencë leximi që duhet bërë si e tillë, nga fraza në frazë, nga fjali në fjali, nga faqja në faqe, etj. Etj. Donc këtë që janë përpjekur ta mbaj ta bëja ende të prekshme dhe të lexueshme në versionin shqip, sepse duke thënë vetëm konkluzionin, për që të tila për mund të duke pak si të thata ose pak si jo në një originalitet që në që. Ajo, gjesti filozofik i Bataille është më shumë tek rruga që bën, ose tek obsesioni të cilin e mban të ndezur e mban gjallë gjithko në ushtimin e ti të tik është për gjithku që është për një kërkim të pareshtë. Dhe për të afruar mendimin Bataille, duhet të arish të avësh veten në pozitën e një mendje që mbetet në kërkim për të parësh. Ky është mësimi i parë. Dhe ajo larmia
heterogene e fakteve për njerëzore të cilat ata i mbledh nga për të tjerët, nuk i nuk është ai autori i fakteve, do të thënë i mbledh nga antropologjia, nga sociologjia, nga historia etj. Ai vetë është në ushtrykin të gjitha këtyre, duke mos qenë vetë as për sociolog, as historian, as historian i feve, as antropolog etj. Po këto fakte e kanë interesuar. Kjo është shumë interesant. Bataj është një ata njerëz që e lidh fort aktin e mendimit ose çkimit në instancën e interesimit. Nuk ka shkruar asnjë rresht, nuk ka asnjë faqe të bataj që të vijë nga diçka e pa interesuar. Është krejtë kundërta dhe tani ta bëj një parantezë me atë që është ideologjia e prozintarisë universitare sot, qoftë në Shqipëri, qoftë edhe jashtë. Ideologjia e prozintarisë universitare sot është bëj një ese, bëj një artikuj, publish or perish, bëj papers apo ese ose këpunës të cilat nuk kanë asnjë interesi, as për atë që i bën, as për atë që i kërkon, as për institucionin e mërë të cilit bën, po dhe të shërben thjesht si etiketa që të numërojnë pasaj ose në kurikul ose në repritarin e fundit të departamentit, ka që pasaj në ministri ose të numërojnë në Google, për tjetë. Këtë vipan ka një syrje absolute, po se një etika e mendimit bataj, nga pjesa më e madhe e asaj që qëhet aktivitet i hulumtimit, research, i studimit në shkenca sociale dhe humanisë. Ajo kryesoria, kur bataj përballet me një fakt, ose kur kërkon një fakt, kur mbledh një fakt e paraqet, është interesi. Çfarë intereson? Andaj duhet një larmi e madhe e fakteve, sepse nuk mund ketë vetëm një fakt interesant, ose vetëm pak fakt interesant. Po ka vetëm një ose pak fakt interesant, të bataj në të është poezi, është kapriqë. Interesant është kur ka shumë, kur ajo, kur interesantësia e fakte është e shpëndarë në shumë fakte. Në ajo që ka shpëndarë është ajo që nuk gjendet e thëmshme si e tillë vetëm një vend, po është në akumulimi i përsëritur, i ripërsëritur dhe në lodhje nështë, i fakteve interesante që të vë në rrugën e diçkaje që aty luhet. Po nuk e dim akoma. Dhe eksperienca e mendimit bataj dhe mendimit të leduzit bataj dhe që ta ri përshkruaj se cili këtë shumësi të fakte. Ti rikëse edhe të gjitha këture fakte dhe të gjejmë në to kush pika instanca interesante. Dhe duke i lidhur gjitha këto bë një konstelacion që është e përbashkët e tyre. Dhe përbashkët e tyre për bataj një ishte ajo a i ka vënema për të ndryshme, ka për cilësuar në etapa të ndryshme të vepër zetë, po është kjo refleksioni përgjithësim bi të teprishme, bi diçka që gjithmonë pëmbete dhe shkonë për përte. Bi atë dikure ka quajtur për pjesa e mankuar, ose mbetja e nëmur, ose e pa artikulushme, ose e pa konceptualizushme, atyre, po të kjo shumësi e fakte, a i gjende të vëre i sistimin këmgulljen e ri përsiritur të diçkaj që shkon për te. Një diçkaj që e shprish atë mbylljen entropike që ka që non qdo rend social, rend gjusor, rend politik, etj. Gjithmon ka qenë i vëmend që bataj të gjej atë pikën ku ku diçka shkon për te. Ku diçka nuk rrim më thjesht e penumërueshme. Është e numërueshme, është e artikulueshme, është e kontrollueshme etj. Dhe ka gjithmonë diçka për te. Ka gjithmonë një shtys që të shkon për te. Kjo e përteshme, që ajo që janë tepri, e teprishme ose pa e përtejues, është obsesion në një botë. Sepse ajo thotë, nëse ka një legitimitet, nëse ka një dinjitet për të menduar, është në emër të kësaj. Në më të kësaj që nuk arin të thuet me fjallë të thjesht, po që e insiston. Në mendimin dhe të nëshë. Në mos pas taj ka gjithmonë në punë. Pjesa tjetër janë kalemgji. Janë kalemgji nga një anë që janë pjesë e rendi. Është ajo ripërsëritja e të teprishmës, që nuk ka e kalem që e stenografon do, dhe aty ndaj shumësia e fakteve duhet për këtë, sepse asaj
Asta gje mund t'i afrohesh vetëm duke i ripërsëritur festivale dhe ditë. Ka një endurance, si thonë, në frëngjisht, një këmbullësi afatgjat, gjë që bën që data ishin nga autorët, nga shkëtarët, përmenitarët, që më së paku e duron për përtacim. Njëri përtaci shpejt që do, paka shumë shpejt e shpejt a ketë idene batajt, shtekot. Mund t'a kesh mirë i idene kantit me e bënë rezumen edhe me 4-5 faqe, po idene batajt me 4-5 faqe duhet a i rikësim. Dhe kjo është koha i gjatë që kërkon për puna me mendim. Puna me mendim ka një kotë gjatë, ka një anë obsesionale, ka një anë paka shumë që kiqë që të rinë kokë. Dhe kjo kohë që në kushtet aktuale në mungon gjithë njëmë shumë, se që kërkojt që të shkojt shpejt, që të këtë evidente që të arrinë rezultate, që të tjë. Zoti Azizi, nuk mund të lë pa e përmëndur dhe historinë seksualitetit. Ku Foucault-ja vetë kishtë e thënë se qëllimi ose synimi këti në librin historie e seksualitetit nuk ishte të shkruan të historinë e sjelljeve seksuale në shoqëritë perëndimore, por në fakt ishte që të trajtonte me të shëndet dhe me të kufizuar se cila është ecuria që i bëri këto sjellje objekte të dijes. Edhe unë do doja të ndalesha pikërisht të kjo pikë, se cila ishte ecuria që i bëri këto sjellje objekte të dijes dhe me që mënyra dhe qarësye organizua kjo fush e veçantë dijesh për emërtimin e së cilës e përdorim edhe termin relativisht të vonë të seksualitetit. Edhe se do duket nga njerëz që nuk më njohin as shumë ose që nuk i njohin dhe librat për çfarë po flisni, sikur jam marrë vetëm me erotizmin, me seksualitetin edhe. Ndërkohë që ta themi një mirë për ata që mund të shkojnë ta blejnë librin me shpresën e gabuar, që shumë pak erotik tek erotizmi bataj dhe po thoya se hiç seks tek seksualiteti i historisë seksualitetit të kohës. Megjithatë, gjërat lidhen me mënyrë edhe a posteriori. Sepse unë qëlloj që përkseva të veta, po qëlloj që edhe Foucault në fakt ishte një lezues i pjetu dhe shumë i pasenua pas bataj. Nështë që është shumë komplekse se është Foucault në pjesën e partë të dhe prezvetë të temi, dhe pikërish kjo historie e seksualiteti, vëllimi i panë, që ka në titullin, për vullneti për dhije, është pika ku Foucault e fillon të ndahet dhe largohet nga bataj. Ka bile, në kapitullin e fundit të librit, ka një dy fraza aluzive, të më duke dhe kam thënë në shënim për të asjarua pak edhe për publiku shqiptar, po ku qartazi Foucault e jep një loj pëllamtumire batajizmit të vetë të rinis, po se më të hershëm, në thënë gjitha që po thoshin insistimin bi të të prishme, bi kuptimin po të thuaj se fetar religiozitetin e seksualit në përmjetë transgresionit e tjere tjere, edhe kalon një fush më pozitiv. Ne, ka përcejtë, sepse dhe t'ishe shumë e gjatë për të trajtua. Po, një famërë nuk është pa lidhje, në kuptimin që Foucault vendos të analizoj pikërisht atë që nuk i intereson të më për batajtë. Aty ku batajtë kërkon të ato të faktit që pare qesin interese që ishin rigjente të risjel shenjën e se të prishme, se për tejtës, Foucault rritë të analizoj njënat se si është trajtuar kjo e përkëtushme, jo e përkëtushme. Dhe si rendi konstituar e citi, dhe si kushtetojnë procedura të ndyshme të ndërtimit e të rendit, që është rendi një dhe të qatës, rendi kuptimin epistemologik, me djeve, rendi diskursiv, po dhe rendi kuptimin e shtrimit të trupat, kontrolit në kuptimin më imediat për të fjallës. Dhe gjithë si ti që ta gjej këtu e të rendit edhe të kënjë objekt si seksualitet, që a priori mendojt që e kundë, si anti-rendit. Seksualitetin mendojt që
si fusha ose aktiviteti i gjithë të primeve i mos strukturave i ekseseve e tjetje. Kjo është një loj ëndre. Themi edhe në kohën ku shkruan përfkoj është kohë e revolucionit seksual, si që pas 68-ës, pas Woodstock-ut, ku mendoj se të kë qlirimi i rikësimi për në natyrë të liberalizmi seksual do të arri një lojë për lirie që një jetën e përgjithme në ishte e munguar. Fukoj operon gjithmonë me përmbysje të tila. Dhe ribën genealogjinë e asaj që nuk ledohet pësjeti, duke arritur për në thotë jo, për shkajt e kundit. Është pikërisht në fushën e seksualitetit, e cila jo, ku ne gjemi për lirin tonë, po që ne është ofruar si e tilë, që ne të zhytemi dhe të ofruemi mësë miri për ledzimit, kontrolit, mashtimit, shku historisë seksualitetit është më shumë i liber, përsemi, historisë të shkendës, është historisë e djeve, historisë e procedurë dhe për praktika, se sa një elogë i biseksualitetit. Dhe si t'il është po ashtu, nëse duhet t'i sforcojmë atë koherencën e librave dhe që kam përkëtyrë, është një version paralel i postmodernizmi të Lyotard. Në thënë, është historie modernitetit. Historie seksualitetit të bëllitar është historia e modernitetit politik, epistemologik, social, trupor, higienistë e tjetje, ku Foucault ri përmënd edhe njerë dhe e patëm rastin kohët e fundit me pëndeja akoma me pandemin me virusin e tjetje, për të na rikujtua edhe njerë se sa serbësore është racionaliteti i mjekësor, qatësja mjekësore, në perceptimin dhe nëndërtimin e përgjithëm të politika në kuptimin e gjerë. Perëndimi është një qytetrim që është ndërtuar masivisht nën racionalitetin mjekësor. Racionaliteti mjekësor të thotë një qasjen të vetëm dhe trupave, po dhe grupime dhe shoqërisë, dhe shoqërisë i trupë e tjere tjere, e dominua nga konceptet e të shëndetës dhe të pashëndetës, e sëmura dhe beshurua. Shëndeti është paradigma kryesore që shna është imponuar si form e përmendimit të asaj që ka vlenë në përshëtiri. Këtë në thënë, historia modernitetit është një histori ku ajo më vetësia e politikës ka rënë gjithë një më shumë nuk e u glaburua nga racionaliteti i mjekësisë. Ku jo e drejta, jo subjektivimi politika apeshëm, por e shëndetshme. Qëka funksionon, qëka është e shëndetshme, qëka është e mirë për reguluar e tjere tjere, këto janë vlerat imediate që janë imponuar diskursit politik, duke në haruar atë, përsemi, leksionin e vjetë, në kudim të grekve, të latinve, të indianve, tjere tjere, që barazia është një fakt politik më i rëndësishëm dhe më të prioritarë se shëndetit. Për drejtësia është politikë, jo për regullë. Ama gjithë i interesi i kësaj dhe të fusha e seksualitetit është parajsa e këtë ushtrimi. Në momenti ku qëllë dhe ku shtetoj një fushë e tjilë, ndërimet e racionalitetit janë absolutisht të mërë, sepse dhe fushën e seksualitetit është edhe shëndetje, edhe deviacioni, edhe të ngjëndimi, edhe mjekësia, edhe individi, po edhe grupi, po edhe raca, po edhe gjaku, po edhe higiena, po edhe mashtimi, përshkon që nga mosha e vogël që më të minit deri i moshë më të malë, ka dhe familjen, dhe grupi, dhe qiftin. Fukoj është i pari që na bënd me vedje për këtë gjithë, që të koncepti për seksualitet luet diqka ku po alienojmë i gjithë. Dhe pasaj për lëvizjet
pe mëvoshe të gender studies, të transgender, pe tjerë tjerë, do të inspirojnë për të aktuar dhe të vënë pikërisht në pikëpytje këtë loj alienimi. Seksualiteti është mënyra më efikase në përmjet për se cilis një racionalitet mjekësor i mbivendoset administrimit të shoqërisë, duke e blokuar horizontin të politikës në horizontin e një spitali ideal, për të spitali për të mëqë. Dhe shumë e mështirë të dilet nga kjo. Shumë e mështirë të dilet sepse situash, ka gjithmonë një premtim ose një risk dhune në vendimi për të dalë me kjo. Dhe kjo kërcënim me dhunën e mundshme është një nga mënyrat për më të mira se si vazhdon të... Dhe kjo bën të mundur po ashtu edhe përmbysjen e idesë për së dhunës. Nëse pushtetet funksionale ushtrojnë dhunë, po ama në emër të shëndetit, kjo dhunë është e papërisht. Dhe çdo dhunë ushtrua nga i pikami tjetër, do të nëthojt si së mundi, si prishe e rendit. Unë interesin e shok, përveç shumë gjithave e tjera, interesin e shok edhe të kjo, të kjo konflikti i piracionalitetet, ku në shumë fusha të jetës, po themi, si që përshperja, është imponua në mënyrë të ime të tal nga dakë, për sundimi i racionalitetit mjekësorë shëndetëshëm, për kundër racionalitetit aktiv, aktivist, subjektivitetit politik, që është aji i barazis, i drejtsis, i konfliktit për social, e qërë. Dhe shorë, edhe në përvëndet tonë, edhe në aktualitetit, që tonë, ditë për ditë, dhe ende sot, përbalëni me këtë gjithë. Për njarjet për në Kosovë, vërëzimi i një për qeverie, parimore dhe zëvendësimi i pisa me qeveri tur të bindu që i regulon marrëdhënien me partnerët tanë me dialogun e kërë, është imponimi në emër të ideje të shëndetit, të e qërdo nga një ideje që është ajo e idealit, e reciprocitetit, e subjektivizmit, si kom, si shoqëri, si e përgjithme, ideali, subjektivitetit, gjitha, të janë gjitha të rezikshme. Sepse racionaliteti ndërtuar në modelin e shëndetit ka gjithmonë si kundër, si armik për të vetin, pa në temën e rezikot. Kur ti i qasësht një realiteti sociopolitik me pikpamin për shëndetit, do deklarosht i të rezikshme gjithçka që e vë në pikpyetje këtë funksionim në një të shëndetit. Dhe rezikshmëria është instrumenti më i përhapur i racionaliteteve të pushtetit sot për ta skualifikuar të këdo. është në rezik, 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 është në rezik. Ta kjo pikpamje, në gjithë do të bëjmë të rezikshëm që ta rrim të i rikësemi pak politikës dhe dhe pra në të që ndonë nga shëndeti socialit. Sotë Azizi, përdorimet politike të trupit. Problematika që ndronë e këti libri është trupi si objekt politik, për mes analizës dispozitave politik të instrumentalizimit të trupave. Këtë libër faktikisht të nënë të vind të theksin të forësat e tyre të shëndetës dhe format të ndryshme të përdorimet të tyre, kundër politike. Pse Zoti Azizi projekti pra ishte më së shumti i përqendruar në anën aktive se sa në reaktive, në horizontin projektiv të themi, më shumë se atë përshkrues, dhe kjo zhvendosje projektive ishte boshti kryesor rreth cilit u organizuan edhe kontributet e pjesëmarrësve. Pra pse pikërisht pyetja spinoziste, të themi kështu, mbi kapacitetet e trupit, bëhet fillesa e një rinovimi të problematikave
etike. Jo vetëm etike, etike dhe politike. Duhet gjithmonë arrim tek ajo, tek diçka pe politik. Thjesht për ta saktësuar, për vëllimi, për përdorimi politike për të trupit, është një vëllim për dy gjush, për shqide a grishë, për mbet pjesë më të madhe, më kërësore të disa konferencave dhe ndërhyrje, të bëra gjatë një shkollë vere, të ndërkombëtare që ta të organizuar me bashkëpunëtorë për të tjerë, në Korç, në 2016, për në mund të bërë. Dhe është të lidhet në mënyrë të drejt me pyetjen e mbashme dhe nuk kam ndonjë peçudi, një nga inspirimet tona në këtë tematikë ishte të sigurisht të Foucault, i cili nëpërmjet hulumtimeve të vetë ka vënë në qendër të mendimit të vetë, këto që mund ta quajmë politika trupore në përgjithësi. Duket si diçka që në fakt, ose është aq evidente sa nuk e shohim më, por në parim nuk ka politikë të mos jetë politikë trupit. Nuk ka politikë të mos jetë në drejtim të trupit ose nisur nga trupi, e ushtruar mbi një trup ose nga trupa nga një trup në trupa të tjerë. Është vetë në konceptin e vet, politika është një afare trupore. Unë e merja ripërkufizimin për nga kundur ta, në kuptimin, po të mos kishin trupa, po të mos ishin qenje me trup, si qenje me humanët, për nuk do të kishte politikë. Politikë të engjëve s'ka, politikë të frymëve të tjilat. Ka politikë, sepse ka trupa. Dhe ka shumë trupa, dhe këta trupa janë dhe të tjerë të shumë, që i bashkëtojnë një tjetë, janë dhe të gjallë, janë dhe aktivë, janë dhe të sëmumë që me tjerë tjerë. Mirë po, në vetë konceptimin në përgjithësit politikës, edhe nga tradita e historisë filozofisë, të filozofia politike shumë pak e vë për trupin për një qendën e reflektimit të përgjithësit. Efekton për të mirën, për komunitetin e mirë, për qeverinë më të mirë, kushtetutën, e tjere, drejta, e juridike, drejta, teorie drejtësisë, teorie barazisë, etj. Kurse faktin trupor, do të thënë, atë se si konkretisht artikulohen dhe ushtrohen politikat ndaj këtij realiteti të caktuar që janë trupat, qoftë trupi individual, qoftë trupat kolektiv, deri masive, etj. Do të thënë, trupi si fushën e betejës, edhe skenën, po dhe fushën e betejës, ku luhet në fakt e vërteta e politikës në konkretësinë e vet, kjo përgjithsisht nuk trajtohet shumë. Dhe këtu Foucault ishte po ashtu një nga të parët që e vuri këtë investimin e trupit në një qendër të hulumtimit të politikës. Dhe duke e parë kështu, shpaloset një botë e tërë re. Një botë e tërë re shpaloset ku ti nuk i vë më të veshin diskursi se si një politikë e justifikon për vetën emër të vlerave, ose të parimeve, ose të demokracisë, ose të Europës, ose të vettingut, etjere, etjere, por i haron ato diskurset ideologike vetë justifikuse, dhe shkon skenat ku luhet dhe ku ndërtohet ky përngërsim i trupave në raport me e pushtetet që ushtrojnë vita ose që ata duan të ushtrojnë. Në këtë pikë, sigurisht ka dy qasje. Mund ta vë, qasje e parë që është ajo më etike në familje, si që ata ty, ku ta marrë trupi thjesht si viktimë, si objektiv, si shënjesë dhe përgjithsisht si viktimë të politikave që ushtrojnë në vite, ku fortat apo dhuna, përgjithsisht është më e madhe se trupi, që janë shtetërore e zëmë, dhe trupi është përgjithsisht më i vogël, do të thotë ka një asimetri dhe është esencialisht e pësues. Gjë që nuk është keq, ka shumë për studime që janë bërë aty dhe i të vazhdojnë për të bërë, që janë shumë të dobishme. Për më tepër, për shembull, në të kaluar në Afër, për shekullin 20 ishte një shekull ku masivisht
trupat janë vrar, janë shkatruar nga, nga politike, në kampet e përqendrimit, kampet e, e vëndet lindjes, ne kishën spacin e tepelenin, njështë gulagu, ka pas një, një pasivizim të trupave të viktimizuar masivisht në shekmendit, me vare masive, me genocide, kjo egziston, po edhe kjo është pak e shumë ai elementi i parë që të mendon, përdorimet politike të trupit e mendon në momentin e parë përgjithsisht efektivisht si shpërdorim, si keq përdorim të trupit dhe atë për shkallëfit. Shumë interesant, dhe ka aty bëhet një mbi dëshmit, mbi fakt, mbi burgun, burgun e tjetë. Mirë po, nuk është vetëm kjo. Po të mbetë shumë rri akoma në atë strukturë ku aktiv është pushteti qëndror, masiv dhe pasiv është trupi i tij. Dhe përgjithsisht ky është leksion i madh i Spiruz Vetambë, po themi Nietzsche, si Deleuze, si Foucault, etj. Në historinë e filozofisë, si që thotë Nietzsche, që nga Platoni, etj. Trupi përgjithsisht është përçmuar, është përçmuar si diçka pasive, diçka jo e vërtetë. Nuk është selia e vërtetës. Selia e vërtetës është ose shpirti ose Zoti ose diçka tjetër, dhe trupi është edhe i pisët, edhe i sëmurë, edhe i përkohshëm. Dhe edhe në teorinë politike, edhe në arkitekturën e mendimit politik, ku më shumë përdoret pe trupi, prapë është nënçmuar si të tillë, duke e lënë thjesht si objekt mbi të cilin ushtrohet politika. Ideja jonë është që ta përmbysim me këtë, edhe me inspirimin spinozist, siç e thatë ju, përmbysim jo vetëm tek ana pasive të pësuarit të trupit të lënduar, që është një bazë, por duke e rikthyer, duke thënë që trupi është peselia e forcave aktive, që edhe i reziston pushtetit, po edhe ka një kreativizm, ka një fuqi për krijuese për të vetën, për të krijuar hapësira të tjera të bëri politik, që janë hapësira të tjera përkundër të dhunës ose të forcës që ushtrohet të emit. Sepse gjithmonë do të bishme të denoncosh krimin dhe të mbrosh viktimën, po është më emancipuese akoma të gjesh edhe tek stadi më i fundit i viktimës fuqin e thellë që e bën atë ta kapërcej thjesht reduktimin e tij në objekt në trupë e tjerë. Dhe po ta shohë kështu, në fakt situata vërtet, përmbysë edhe brenda kësaj horizont, këtij horizonti të ri, hapet prapë një horizont akoma më i ri, që është politika e parë si e krijuar, e shpikur nga trupat vetë, që imponojnë hapësirën e tyre të bërit të politik. Për shumë, në krizën e migrante, aso kohë kur u bë në 2016 në shkollë verës, ishte piku kulmi i krizës migrante, vini nga Siria, Turqia, dhe përkalojnë aty, për në Greqia, për nga Greqia, në Maqedoninë, për një pjesë në Europë, paruar që Shqipëria dhe më herët ishte vendi i kalimit të migrantëve, refugjatëve. Në analizën për shumë të krizës për migrantëve, ose do vendosë që të marrë pikpamjen e shteteve dhe ta ledosh të krizën nga pikpamja e shtetit për të cilën ata migrantët janë një masë të palishmish, ilegalisht që duen penguar në kufi, ose e ledon të krizën nga pikpamja për migrantëve vetë. Dhe në këtë pozicionim të ri nuk është më trupi i migrantit që duhet justifikohet, por është kufi shtetëror që duhet të paqetë justifikimin e tij pse është aty. Kështu që është shufishimi i skenave. Ajo që na intereson te këtë është një zhvendosja e epicentrës konceptuale nga shteti, nga struktura, nga institucionet tek fakti i trupit, që hapet një histori e tërë të trupit, dhe pastaj dhe brenda trupit zhvendosja e perspektivës nga pësimi, lëndimi, teprimi i pushtetit në fuqin për krijuese të trupa për të bërë, për të çelur hapësira të reja të politikës. Ato tekstet e mbledhura aty janë vetëm një kontribut i vogël që për nëse gjen pjehon ka shumë arsye, shumë për fusha dhe ku mund të aplikojnë. Për shembull, për të marrë një shembull thjesht për të fundit prapë, do të thotë nga momenti që pozicionohen kështu, ilustrimet janë për kudo. Për një shembull shumë i thjeshtë është
prap sekuenca e teatrit ishte pa shu çështje trupash, ishte një çështje normash vlerash që te ta mbrojnë teatrin ligje ka është e lishme se është pa e lishme gjykata kushtetuese Europa Nostra etj. To po. Po ama teatri nuk do kishte vazhduar, përveç teatri është një vend i trupave par excellence, sepse po shumë është trupi aktorit që bën skenën e teatrit, po dhe teatri vetë si godinë e tillë nuk do të kishte jetuar gjatë, po të mos ishte trupat që okupon. Ja? Dhe skandali për shtetit nuk do të ishte aj skandali, po të mos bëj si që bëtë duke i ndjerë zarë ata trupa në ato të mëngjesit, dhe skandali nuk do të ishte aq i madh, po të mos ishte të një kosisht një polici e dhunshme me trupat e polici postmodernise, se të kanë ato kostume të reja preferingo me syze djeli, që e i zarë dhe i vë të qizme në kokën e një studenti. Në dhe edhe në pëngjarje më kulturore, të temi më abstrakte, më të vlera, më shpirtërore për një përgjësi, prap e vërtet e ngjarjes del të raporti i trupa, të trajtimi i trupave. Ata trupa që ishin atë mëngjes, të atë mbas dite, në shesh, ata trupa u bën të padurushëm për pushtetin që i vërsuli ato forcat barbare pet policisë pa sigurë dhe pa legalitet e tjetë, që i hoqin më në zvarë i rani tjetë. Të kjo përplasje që duke të janë thorë, në fakt aty është epicendra njërë, aty dele vërtet. Që që duke i rënë nga trupat, zbulohet një vërtet që është më e thellë e realitetit sociopolitik, juridik, po ashtu, po, nuk po ima të, që është më e thellë dhe më e vërtet e vërtet e pare penja. Kështu që lufta thjesht shpesh bëhet pikërisht për të emërtuar atë trupin politik. Kush është trupi politik i duhur? Nga momenti që ke identifikuar trupin politik të duhur dhe format e shpërfaqjes, po themi, të këtij trupi, ke kapur pak më shumë atë nervin serbësor të politikës. Me që jemi në minutët të ditë, unë doa t'ju bëj edhe një pyetje të fundit, duke perifrazuar pram Foucault, ku thot që mes një traditë refleksive të ndërgjegjës të kulluar dhe empirizmit të ndijimit, filozofia të njohur vetës i detyrë jo aq gjetjen e gjenezës, as lidhjes, madje as të sipërfaqes kontaktit mes tyre, por në të një përmasje të tretë, atë të perceptimit dhe trupit. Si do e komentoni që Foucault paraqet këtë nivel specifik të arkeologjisë? Po sepse është niveli në kërkim të cilit ai ishte dhe që i mungonte. Dhe një famë gjithmonë në poema këtë me qenë dhe për minutat e fundit, po ju a rikthej, do të thëmë, është mirë që të merë kjo që si model, si paradigmë. Gjithmonë janë dy nivele që nga janë dhënë, tashmë. Që nga kanë dhënë opinioni, media, kultura, ligjërimi zyrtar, bashkia, qeveria, që gjithmonë janë dy nivele. Mendimi konsiston pikërisht do të gjetë gjithmonë në nivelin 3. Dhe nuk duhet të gabuar në atë se ku e kërkon nivelin e tretë. Ka qasje që kërkojnë për nivelin e tretë diku jashtë, diku larg, një botë eterike ose një kundra botë sepse kjo këtu është e padurueshme etj. Ka që jeni një nivel kinse të tretë që në fakt është një kopje e njëri nga ata dy. Po ama do të kuptuar kjo. Foucault nuk është i pari që bën, po është i pari që bën me këto terma sepse e interesojnë, po Platoni tashmë të ka bërë. Janë dy nivele që janë gjithmonë të vendosur. Është opinioni, është dhe feja. Filozofia duhet gjatë të nivelin e tretë, që është, ku di, është logos, është ideja, është epistema, është e vërteta, etj. Përpjekja e filozofisë është për gjithmonë të shqitë këtyre dy shina, po shumë e ndërtuar mirë, po pasim kjo balta, shull e realitetit të përgjithshëm, për shume, për ndërtuar mirë, se nuk t'je vetëm një
një rend. Po tjetë vetë një rend do ishte shumë e dukshme. Ka vetë një rend, shmonizm, që që duhet iki. A ty ku të vë një gjumë, është të duke si ku ta jep hapsirën e lirisë, sepse ka dy. Dhe, ata që nuk i pëlqen njëri, mund të shkojnë tek tjetër. Ata që i pëlqen tjetër, mund të shkojnë tek njëri. Shpesh ne dim se këto të dyja janë pasqyrime për njëra tjetër, si temi si pozita dhe opozita me Shqipërin. Për njëta loj luaj, pozita dhe opozita. Ja, kërëm që, kërë, këta nuk e duron njëri tjetër, këta e na miqë, kërë që njëri njëri vër tjetër, njëri tjetër vër njëri, dhe e gjithë hapsira zjedhje sonë është e kufizuar. Gjesti filozofik është të gjesh të tretë. Në thënë të ndërtosht të tretë, nëse ka një të tretë, dhe a i dhënë, është pjesë e lojë. Duhet ndërtuar i tretë. Duhet ndërtuar gjithmonë një instancë e tretë. Që është heterogjene ndaj dy të dhënave, po nuk është e huaj në kuptimin që nuk është e verbën ndaj tyre. Kjo është puna dhe të përkohë instancën e tretë e nuk e gjenë, e ndërton. Për piqe dhe ato edhe. Arkeologia e dijes është një punë konceptuar për të ndërtuar këtë konsistencë e instancës së tretë. Do të jetë diku trupi, diku diskurset, ligjërimet e fjalës, një rafi i arkivës të historisë të tjerë. Po ai për këtë të tretë kishte nevojë, se cili nga ne ka nevojë për një të tretë tjetër. Po ama një të tretë që duhet ndërtuar. Ka një ndërtimtari të së tretë, sepse është esencialisht ajo që nuk është e dhëna. Por tek ajo që nuk është e dhëna qëndron në një mënyrë jo aq e vërteta, po mundësia për të qenë efikas në këtë, mundësia për të qenë një mendje. Për të dalë nga ato vegjime që na ofron. Gjithçka që është ofruar është e vegjim. Në familje. Dhe filozofi përpiqet të ndërtojë të tretën dhe për të kryer e fillimit tek ajo e tretë që ndërton ai shpreson se do të arrit të takoj realitetin e realës. Në i familje. Kjo e tretë që ndërtojt si hapsir takushmërish të mundshme. Që kjo është një tretë që gjithmonë është publike. Që gjithmonë e hapur, shumë e populluar. Edhe në qëse nuk ka akoma askur gënda, është e populluar në potencë. Është një tretë që ka një virtualitet shumë të madhë, sepse fakt është dimensioni i vërtet. A ty mund të vinë të gjithë. Pastaj kushdo do vinë. Ndërkohë që këto dy të tjera ka një hapsir ping-pongu ku aty s'ka popullim, është një hapsir somnambulesh etj. Kështu që në çdo moment të tillë rishtrohet ai gesti filozofik i ndërtimtarisë ka fat gjatë të një dimensioni që nuk është i dhënë, por që është i premtuar, i kërkuar dhe që është ai i vërtetë ku kuftohet në gjithë, dhe që është fondamentalisht për publik. Ka një publicitet për nivelit parë, që është një publiciteti si që ka marë, si që ka uzurpuar temin për reklama, të këtë publiciteti i shqitjes televizive, pak publicitet, për shumë osot të animatori e emisioni, dhe ka një publicitet që është një kosisht më i sel dhe më i sipër, që është kjo nivelit të të tre, që i duhet të ndërtuar. Filozofi me instrumentat e vetë, kontribuan në ndërtimin e këtij pe dimensioni që nuk është asnjëri zënë, pa ne duhet të rindërtuar të gjithmonë. Zotë Azizi, faleminderit shumë për gjithë këtë bisedë dhe për këtë për gjitha këto informacione dhe për gjithë këtë material që përmendëm. Faleminderit edhe për veprat që na keni sjell, sepse i përgëzoj edhe për përkthimet, edhe në këtë kohë arritëm të preknim disa tema që është shumë rëndësishme, ndonëse koha ishte e kufizuar, fatkeqësisht, por ishte kënaqësi t'ju kishim. Faleminderit juve dhe bësh kënaqësi edhe për atë që shkuan a përkthen të shërë, e pasere që këto tekste të prodhuara gjejnë diku një lexues, shumë lexues etj. Etj. Atje. Vetëm arsye e ekzistencës tekste që të lexohen nga njerëzit. Nuk kanë para të bibliotekës. Ju falenderoj për punën që bëni edhe për gjërat. Shumë ju ishte kënaqësi për mua dhe besoj për gjithë ata që na ndoqën. Faleminderit dhe një. Besoj, shpresoj. Shpresoj të kemi edhe bashkëbisedime të tjera në të ardhmen.
Realiteti është plot me papritura, kështu që njëra nga ato do të jetë edhe kjo. Faleminderit, miru pafshim. Miru pafshim.